Ne dënimi unë këtu të bëj në produkte, ato ekipi tjetër janë, dhe më dhe pjesa tjetër e ekipit. I ke gjithë tu, që të merremi vesh. Ha? U ndatë me këshu me grupe juve? Si? Ishit nda me grupe juve? Jo më plak, ka u punu toka dy, ajo, qa ishte? A funksionojnë prapë po të njëjtat grupe të ndara apo jo? Po pra, dënimi jonë është të prodhojmë në produktet e gjalpit, e qumshit. E kupton, grupi, pjesa tjetër e grupit që humbën, janë këtu. Ja, unë jam këtu, të punu, nga dje deri sot. Që t'jemi fair, e kupton, se mos thonë pastaj në binin qaf, jo po ma bojë randi me hile.